jam sot i karikun. Kam pi, raki, motra e dashur. Të respektoj tamam se në besën time. Po, shumë mirë, të bëj një pyetje. Po, qa të më bësh pyetje? Hera e fundit që keni qarë. Zdi ashtu, unë jam i karikun sot. Kam pi. Jeni i karikun për qëfar? Kam pi për qefin tim. Keni pas në një qef apo hal? Pun femre. Pun femrash? Ha. Do me thonë ke qarë për i femër? Po.